Bashkim Reshani dhe nipi i tij Arbnori të mërkurën dolën nga gjykata themelore në Ferizaj me një lajm të mirë. Pak ditë para se të bëhet një vjet prej kur në shtëpinë e tyre në Lloshkobare të Ferizajt, bashkimi mori një plumb e Arbnori me babain Brahimin lëndime trupore, sulmuesi i tyre u dënua me 11 vjet e 6 muaj burg dhe gjob 1000 euro. Knaqur, po tham deri dikon, po i baj apel gjykatës që këtë vendim ta mbron deri në fund. Reshanit ju shëruan plagët e plumbit plotësisht, por nuk ndjehet i sigurt si më parë në shtëpinë e vëllait sa herë që vjen nga Frankfurti. Muj me jetu i lirë, pa frikë. I akuzuari me inicialet BSH 58 vjeçar nga komuna e Gjilanit u dënua me më shumë se 10 vjet për veprën penale vjedhje grabiçare dhe 1 vjet për mbajtje me pronësi të paautorizuar të armës. Si pas Reshanit, i dënuari ishte i njohur për drejtsin. Ceko asa gjyqtare, kë është njëri që i ka përsërit të gjëra me vite dhe lamin e vetë është një profesionist. Kundër këti gjykimi, palët kanë të drejt ankesën në afat prej 15 ditësh.